Një ngjarje e cila mund të kishte pasoja fatale është parandaluar në kryeqytet, ndërsa në pranga kanë rënë dy persona teksa një tjetër është shpallur në kërkim. Sipas informacioneve, një 16 vjeçare është dënuar nga tre persona të cilët më pas kanë tentuar ta djegin atë me lënë djegëse. Gjarja ka ndodhur në afërsitë e një pallati, teksa dyshohet se kanë ndërhyr banorët, ndërsa më pas të rrit janë larguar me shpejtësi. Ardit Çela, i cili është shpallur në kërkim nga policia, është autori kryesor i ngjarjes. Ai ka bashkëjetuar me 16 vjeçaren në fjalë kohë më parë, ndërsa tashmë ka tentuar të akmerret për ndarjen prej saj. Informacionet janë të pakta, por emitura është marrë në pyetje nga hetuesit, të cilët më pas kanë nisur kontrollet për kapjen e autorëve. Aktualisht në pranga janë Enea Hoxha dhe një tjetër shtetas me iniciale DM, të cilët i kishin ardhur në ndihmë Çelës. Pavarësisht moshës së mitur të vajzës, Ardit Çela duket se nuk ka nguruar të nisë një lidhje dashurie me të. Ndaj personave në fjalë rëndojnë disa akuzat, të cilat do të zbardhen plotësisht pas deklaratave të tyre. Aktualisht po merren në pyetje edhe dy bashkëpunëtorë, të cilët do të japin më tepër detaje rreth ngjarjes, si dhe vendodhjes së mundshme të 25 vjeçarit Çela.